Golemi është një nga plazhet më të populluara në Shqipëri. Pushuesit janë më së shumti ditor, por nuk janë të pakët edhe ata që kanë blerë shtëpi këtu apo që vinë të pushojnë për ditë me radhë. Korriku dhe gushti është muaj i pikut veror. Rendi dhe siguria në plazhin e Golemit vendoset nga komisariati policisë në Kavaj. Teksa hym në këtë godinë, mësojmë edhe për arrestimet e fundit në plazh, një grup djemsh që kryenin vjedhje dhe grabitje. Në disa raste edhe të dhunshme tek pushuesit janë vënë në prangat e policisë së Kavajës. Shefi i komisariatit të Kavajës, Besmir Qibini, shpjegon gjatë takimit në zyrën e tij se tashmë është duke u bërë dokumentim i rastit dhe verifikimet për grabitje të tjera që kanë ndodhur në zonë, si shkak i këtij grupi. Grabicit në fjalë u ndaluan nga policët me bicikleta të plazhit, pas alarmeve të shumta të dhëna nga vetë pushuesit. Nisemi për t'i takuar efektivët që lëvizin me bicikleta në plazh, i gjejmë në organizimet e tyre për turnin e pasdites. Pamja e policëve që monitorojnë plazhin me bicikleta sill në kujtes filmat amerikan të viteve 90. Në Miami, San Francisco, Las Vegas veprohet pikërisht kështu. Dhe duket se qytetarët e kanë mbështetur këtë iniciativë. Është një punë që bëjnë këta për pushtimin e tyre, qetësia e jonë. Ka i koha ha muqë pi muqë, ka i koha rrumpallës, një cili bëjnë punë që zakonë. Ne kemi detyra që duhet bëjnë për para detyra, pas të kërëm drejta. Detyra për para, ne bëjmë detyren, nuk e bëjnë e detyren, jetësëm dhe këtyre punë. Armando Seferi është një nga oficerët e patrullës e përgjithshme të komisariatit të Kavajës. Prej 3 vitesh si efektiv i policisë, në këtë verë Armando thotë se po përjeton një eksperiencë amerikane në vendin e tij dhe afrimi me njerëzit po e ndihmon të kryejë më mirë detyrën. Me qytetarët kemi pas shumë marrëdhënie të mira, domethënë edhe këtëri si e kanë pritur shumë mirë, kemi pas komplimente. Edhe jemi afruar domethënë më shumë me komunitetin, pasi edhe kërkojnë, nga që ndodhen më pranë, kërkojnë edhe më shumë ndihmë, sqarime, ndalojnë, pyesin, sqarojnë, kupton, kanë më shumë. E kemi pas edhe më të lehtë punën, se bashkëpunimi me qytetarët gjithmonë ta lehtëson edhe punën. Edhe shqetësimet gjithë, domethënë çka kanë pasur na i kanë komunikuar. Shërbimet i kemi 12 orashe, e marrim në 7 të mëngjesit deri në 19. Zakonisht ditët domethënë këtu kanë qenë shumë qeta, pasi edhe kushtet atmosferike nuk i kanë lejuar pushuesit që të kenë bërë të mëdha domethënë. Dhe kemi pasur nuk kemi pasur probleme, ta themi, domethënë me këto vjedhjet, shqetësimet prishin e rindit, domethënë edhe qytetarët janë ndërgjegjësuar. Dhe prania jonë, domethënë, nga që për vetë uniformën dhe jemi përshtatur terrenit, i ka edhe problemet i ka eliminuar disi. Pra, situatë e qetë dhe nuk ju është dashur deri tani të tregoni, le themi, forcën tuaj. Jo. Deri më sot jo, nuk jo. Çfarë duhet përbëj një ngjarje të rëndësishme që ju të vjeni në aksion, të tregoni vërtet atë dinamikën e punës tuaj? Një ngjarje, domethënë, për ne gjitha ngjarjet ku lajmërohemi ose kur qytetari na kërkon ndihmë, për ne janë gjithmonë të rëndësishme dhe mundohemi të jemi sa më shpejt më pranë. Njeriu në det, për shembull, mund të ndërhyjë në atë rast? Tashi ne detyrë përparësore kemi mbrojtjen e jetës së njerëzit dhe normalisht nëse e shohim të arsyeshme dhe do ndryrim. Vetëm po këtë vit janë aplikuar edhe shumë edhe rrojt bregdetare, gjë që e cila na ka lehtësuar domethënë edhe këtë anë të punës. Por deri sot me gjithë shërbimin që kemi kryer nuk kemi pasur probleme. Ka qenë shumë situatë e qetë. Pak më i ndrojtur para kamerave, por mjaft efikas në terren. Oficeri tjetër i patrullës me bicikleta, Faredin Dervishaj, rrëfen një ditë pune që nis në mëngjes e përfundon me largimin e pushuesve nga plazhi. Me bicikleta jemi më afër popullit edhe më edhe terrenin kemi të menaxhuar. Zakonisht patrullojmë bregun e detit edhe në rrugën dytësore. Në rrugët që dalin për në det. Bicikletat janë të llojit mountain bike,
të përshtatshme për lëvizje të shpejta në Bregdet Ranor dhe Bregdet Zallor kanë shenja dalluese me mbishkërimin policia e shtetit. Numrat e telefonit 129 si dhe logun e policisë. Mësojmë se 4 grupet e shpërndara në të gjithë plazhin arrin të monitorojnë lëvizjen e më shumë se 50 pushuesve. Kjo mënyrë veprimi ka tërhequr vëmendjen e të gjithëve, pasi është hera e parë që aplikohet në bregdetet shqiptare. Policia amerikane i ka më shumë se pjesën e patrullimit të policisë me bicikleta dhe me uniformat e reja që i kanë këto. Rusi, mund të themi, rusi për policinë e shtetit, angazhim total në shërbim të pushuesve. Policia gati është shkrirë me pjesën e pushuesve, pra nuk duket ajo policia e erë me një uniformë me kapele të tjera, pra me bicikleta, me uniformë gati, pra jo gati, por me uniformë sportive. Ndjet gati pjesë e plazhit, mund të themi. Shumë të sjellshëm, të rregullt, të kujdesshëm, po inshallah bëhen dhe më të kujdesshëm se ka njerëz që nuk janë ashtu akoma, fëmijët për shembull pa kujdesi. Sado ashtu, të keti çik ca si kulla vrejtuese, ca gjëra kështu, që të jetë një kujdes më shumë, si jashtë për shembull të bëhet çik, po do bëhet me kalimin e kohës, po inshallah kemi qefi që më shpejt, se ne jemi moshe kalume për këto trit më tepër. Ne vim nga Holanda, por ne na duket mirë, po edhe mirë jo. Pse? Na mungon shumë, nuk ka rregull. S'ka rregull të mirë. Pastërtia ka fillu e mirë, na pëlqen, plejrat po i hedhin në venat ku është venat saktuara, por shumë rapa. Po qëfar nuk po shkonë si pas? Shumë, që të themi, shumë, s'di se ku ta filloj, kanë shumë gjona që mungon këtu. Mirë po më duket, po kam pa edhe Sarandë duket njerë më bukur, po lejo është ndryshë me venin, kupta? Po shumë pak njerës këtë vit, shumë pak njerës kanë ardhë. Mënyra si monitorohet plazhi, rendi, siguria, si duket në krahasim me andej nga vjen ti? Siguria, atje Hollandë është ndryshe njerëz, atje sigurojnë me më shumë njerëz, jo me 2 veta, por kaq pak për këtë vendin e madh. Po ja. Ka më shumë. Po. Një gjë jashtëzakonisht e këndshme. Kam parë policë të tipit amerikan të Floridas me bicikleta dhe me tërë pajisjet e tyre që kërkojnë rregull dhe disiplinë. I falenderoj për zemërsisht dhe ata që kam që ka shkuar në mendje kjo gjë, ka qenë mirë dhe këtu rendi është në mënyrë të shkëlqyer. Ne kemi ardhur nga jashtë, kemi dy palë, një palë nga Stamboli dhe një palë nga Athina. Dhe këtë rregull dhe disiplinë edhe andaj nuk e kemi gjetur. I përshëndes dhe i përgëzoj për punën e tyre dhe ju uroj suksese. Janorët pranë mbrëmjes dhe në teren shfaqet edhe vetë shefi i komisariatit të Kavajës, Besmir Qibini. Policimi në komunitet është një objektiv i kahershëm i policisë, që duket se po i gjen veten mjaft mirë në këtë plazh. Në bazë të planit të veprimit në nivel strategjik të ardhur nga drejtoria e qarkut dhe nga drejtoria e përgjithshme, kryesisht janë patrulla këmbësore, patrulla me mjete, patrulla me motocikleta dhe njërësia e re është dhe patrullimi me bicikleta. Ka sjell një impakt të mirë te qytetarët. Ata patrullojnë kryesisht në zonën e bregut të detit. Deri tani patrullimi po shkon normalisht. Cilat janë zonat e plazhit që po mbuloni ju si policia e Kavajës me patrullimin me bicikleta? Kryesisht janë zona e Golemit dhe zona e Spidhas, që mbulon me patrullimin me bicikleta. Edhe plazhi i Gjeneralit apo? Gjithashtu dhe plazhi i Gjeneralit. Herë pas herë. Po, keni mjaftueshëm efektiv të policisë në teren për ta mbuluar të gjithë territorin? Ne kemi fokusuar kryesisht paradite, edhe të gjithë përqendrimin e kemi në pjesën paradite, ndërsa në pjesën natën dhe në mes natë i kemi fokusuar me patrull këmbësore dhe patrull me mjet. Kemi vënë re një shtim të madh të telefonatave, gjë që bën një afrim të mirë me komunitetin dhe punojësit e policisë, shpresojmë që do jetë në vazhdimësi në rritje. Por cila mund të jetë ngjarja më e rëndë që do ta patrullonin efektiv të policisë me bicikleta? Çfarë lloj ngjarje, çfarë lloj vepre penale ose kundravajtje? Kemi pasur ngjarje. Kemi pasur gjithashtu dhe vepra penale
dhe gjithashtu kanë marrë dhe masa administrative përveç veprave penale. Janë është bërë kryesisht një punë parandaluese. Shpresojmë që në vazhdimësi të jetë kaq pozitive sa ka qenë deri tani. Ndërkohë gjatë ditës funksionojnë edhe kullat e vrojtimit të llojit Baywatch si kjo. Pak ditë më parë nga kulla është parë një iri që po mbytej dhe u arrit në kohë të shpëtohej pas sinjalizimit të policisë dhe rojeve bregdetare. Me prezencë policore miqësore, ky 12 vjeçar mund të luajë i sigurt edhe në orët e mbrëmjes. Ndërsa mjaftë të tjerë përgatiten të shijojnë një perëndim drithërues, aty ku në horizont, det e qell i bashkon një diell.